Opozicioni do të vijojë vetëm pak minuta pas mbledhjes mbledhur nga Zoti Bardhi, sigurisht si kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, por edhe Zoti Berisha u shprehen se në fakt mund të ketë, le themi, një bashkim forcash ditën e enjte përsa i bërket protestave. A mund të kujtojmë edhe një herë deklaratën e Zotit Bardhi kur u pyet nëse do të jetë me Zotin Berisha në shesh apo jo? Në fakt, Zoti Bardhi dhe deputetët që janë krah ti, vum re të paktë në seancën e ditës hën, kur u mbajti edhe këshilli i mandateve, se zgjodhën ta bojkotonin, të mos ishin pjesë e këshillit, por nga ana tjetër të mos ishin pjesë as e protestës. Në këtë mënyrë ishin, aq sa ishin me Zotin Berisha, aq edhe nuk ishin me Zotin Berisha. Nga një anë, ata nuk morën pjesë në këshill, duke qënë pra Zotit Berisha pra në këtë moment, por zgjodhen që të mos ishin as kra protestës. Me qita të, mendoj se ditën e nesërme, Zotit Bardhi do tjetë prezent në salën e parlamentit. Një pjesë e deputetve të Partisë Demokratike janë të përjashtuar për shkak të sjelljes dhe veprimeve që kanë kryer në seancat e fundit, por Zotit Bardhi, Zotit Berisha, dhe një sër deputetësh të tjerë ju ka përfunduar afati, ndaj dhe ata do t'jen ditën e nesërme, duke qënë se aksioni opozitar, si Zoti Bardhi deklaron, do të vijoj, mendoj se ditën e nesërme do t'jetë prezent në salën e seancave plenare, por sa do t'jetë jashtë saj, krah Zotit Berisha dhe simpatizantëve që ai ka thirrur, kjo gjë do të mbetet për të parë, nuk mund të flasim me absolutizma pa dyshim dhe nuk mund të bëjmë do të fakt të kryer, por ditë them se të paktën nga retorika publike, apo fakti që Zoti Bardhi ka deklaruar se në parlament do të vijojnë aksionin e tyre, pa dyshim që ai do tjetë ditën e nesërme, që përkon dhe me seancën e fundit për këtë sesion parlamentar, për para se të gjithë ligjvënësit të marrin pushimet për shkak të festave të fund vitit dhe të rikthehen në 15 janar, kur do tjetë edhe seanca e parë plenare me rregullat të reja, pa dyshim edhe sa i takon sjelljes së tyre dhe përjashtimeve. Por vetë Zotit Berisha nesër ka edhe një tjetër projekt ligji cili është në rendin e ditës dhe që është i rëndësishëm në kushtet kur jemi prej disa muajsh në këtë kaos dhe tension në kuvend. Bëhet fjalë për projekt ligjin për komisionet hetimore. Partia Demokratike, grupimi i Zotit Bardhi, por edhe i Zotit Berisha, po kryen këto veprime në kuadër sepse sipas tyre majoranca dhe në fakt është një fakt i kryer, nuk u ka ngritur komisionet hetimore të cilat ata kanë kërkuar. Në këto kushte dhe pas veprimeve që kanë bërë për disa seanca dhe disa muaj, Partia Socialiste vendosi të sjellë disa propozime, të cilat janë votuar ditën e dieshme në komisionin e ligjeve, propozime që kanë të bëjnë se mënyrën se si duhet të ngrihet një komision hetimor. Ne kemi aktualisht një ligj për komisionet hetimore, por ditën e dieshme janë miratuar disa ndryshime specifike sa i takon ligjit të komisioneve hetimore. Vetëm një pyetje, ka pasur përfaqësues nga grupi i ri themelimit apo vetëm përfaqësues nga ana e Partisë Demokratike zyrtare në këtë seancë konsultimi për sa i përket komisioneve hetimore? Ditën e dieshme që është zhvilluar edhe seanca e parë dhe vetme në parim dhe nen për ne në komisionin e ligjeve, nuk ka marrë pjesë asnjë prej antarëve të opozitës. Do doja të kujtoja për opinionin publik se propozime sa i takon komisioneve hetimore dhe ndryshimeve të saj nuk ka vetëm nga Partia Socialiste. Një vit më parë ka qenë deputetja e Partisë Demokratike Jorida Tabaku, e cila ishte e para që solli disa propozime për komisionet hetimore, pasaj ka patur edhe kolegu tjetër demokrat i zonjës Tabaku, Edmond Spau, i cili në mars të këtij viti solli dhe ai disa propozime, ndërsa së fundmi ka qenë zonja Ermonela Felaj, njëkohësisht deputete e Partisë Socialiste dhe nënkryetare e kuvendit, që ka sjellë disa propozime. Propozimet e saj janë votuar dhe ditën e nesërme do të kalojnë në seancë plenare. Edhe ky padyshim është një element shumë i rëndësishëm që do të kalojë ditën e nesërme në kushtet kur prej muajit tetor nuk është një jetë as pak e qetë parlamentare dhe nuk po zhvillohet seancat plenare, por edhe komisionet parlamentare me diskutime se që duhet të ishin zhvilluar. Me shumë gjasa do të kalojë vetëm me votat e majorancës ky projekt ligj tashmë i konsultuar për komisionet e timore, apo jo? Pritet që të kaloj vetëm me votat e majorancës, nuk janë projekt ligje të cilat kërkojnë shumicë të cilësuar, pra që tjetë majoranca ajo e cila do duhet të gjej votat për ta votuar, duhet shumicë të jeshtë 71 vota, si për komisionet e timore, po ashtu edhe për autorizimin për Zotin Berisha. To,